Kalon për gjykim çështja e Ervis Berberit dhe të pandeurve të tjerë të dyshuar për abuzime me tenderat e ARSH. Ishkreu i këtij institucioni Berberi akuzohet për korrupsion dhe pastrim parash. Më herët në qershor të këtij viti, prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK njoftoi se ka çuar në gjyq ishkreun e autoritetit rrugor shqiptar Ervis Berberin dhe 21 persona të tjerë, si të dyshuar se janë përfshirë në korrupsion, pastrim parash, falsifikim dokumentesh dhe shkelje të barazisë në tendera. SPAK ka hetuar mbi 8 procedura tenderimi dhe në 6 prej tyre ka rezultuar se Berberi është korruptuar nga 3 biznesmenët Valter Begaj, Brunilda Buli dhe Ervis Slami, të bashkëpandehur me të në vlerën e mbi 77 milion lekëve. Ndërkohë hetimet për 8 tenderat kanë nxjerrë edhe përfshirjen e zyrtarëve të tjerë në shkeljen e barazisë së kompanive në procedurat e prokurimit, duke favorizuar në 7 raste kompaninë Net Group SHPK dhe në një rast tjetër Euroelektra SHPK. Për këtë arsye 18 zyrtar janë marrë të pandehur për akuzat e shkeljes së barazisë në tendera, 3 prej tyre edhe për falsifikim dokumentesh në funksion të favorizimit të kompanive. Në kuadër të këtyre hetimeve, SPAK ka vënë në sekuestro kompaninë DAM SHPK dhe 12 pasuri të tjera.